Live from Tirana. Live from Tirana. Mirëmëngjes edhe një herë tjetër nga Live from Tirana. Eni Sheun mikrofon. Danko, si çdo paraditë tjetër, kësaj herë dua të mirpres një mik nga Veriu, ka udhëtuar sot nga Thethi për të qenë i pranishëm me dëgjuesit, për të na dhënë eksperiencën e tij, për të na dhënë ofertën e tij të maleve të Shqipërisë, të një peizazhi përballor të pakrahasueshëm siç është ai Thethit. Fatmir Berisha, mirë se vjen. Mirë se vjen. Berisha kam dëgjuar, keni dëgjuar gjithë shqiptarët, po Berisha çfarë është? Është emri i birës, familjes, ose kanë marrë emër e kanë bërë. Pra ekziston përveç Berishës edhe një Berisha. Po. Fatmir, në Theth po më tregoje pak më parë se të futeshim në transmetim, po bëhet nami me turist. Këtë po, vit si asnjëherë më parë. Vërtet këtë vit është shumë mirë. Nga gjithë bota, sidomos tujt, pafon. Me gjitha të duhet thënë se Thethi është nga pionerët, nga të parët e turizmit në Shqipëri, që në vitet 1920-30 datojnë edhe ka fakte që turistët mbrinin pasi ka përcenë ato kurorat e maleve fantastike dhe zbrisnin poshtë në luginën e Thethit, aty ku gjithë zemra e bukurisë gjendet apo jo. Sigurisht, Theth ka pas turizëm që në kohë në asta hungarezve, qysh në atë kohë ka pas turizëm, bilem thë ke gjyshi, qysh atëri ma i menë si ka pas turizëm, me i ka vite, edhe ma parë se ka kanë arë rrugë e makinës, kanë arë me kuaj me kuaj, me ecje, me hiking, kanë arë aventurier të pafund që duan të eksplorojnë dhe vinë dhe kanë vetëm këtë qef për ta zbuluar atë pjesë nëpërmjet prekjes e këmbës, nëpërmjet ecjes në për natyrën. Sigurisht, atje vinë njerëzit për natyrën, për ba hiking, për pa prek atë natyrë, atajrë, atuj, si plëtësën gjitha. Sigurisht që ka atrakcione pa fonë, është kisha, kullanguimit, kanjoni, ujvara, syrikal, tërvaskat, pa fonë vene. Edhe janë në distanca të arritshme brënda ditës, pa, në qofse ti vendosë të shkosh në Theth, për një udhtim, një ditor, ti mund t'i shijosh të gjitha këto, me makinë, sigurisht, disa pa, për të shkurtuar kohë. Tani është bada rruga, normalisht vjen me çdo lloj makinës, është asfaltuar rruga. Do me thënë nga Qafthora, deri në Theth, sa shkon? 30 minuta. 30 minuta, nga Qafthora deri në Shkodër, sa shkon? Shkon një orë gjysë. Okej, okay, që të zbresësh në Shkodër, pra i bie diku 2 orë pa çerek, diçka e tillë? 1 orë gjys, 2 orë, në varet tani se realisht tash i ka edhe trafika e rrugë, se ka pafund njerëz. Ka pafund njerëz, po bizneset janë shtuar atje, shtëpit, bujtinat. Po janë restauruar pothuajse si gjitha bujtinat, janë kthyer në shtëpi pritje për mysafirët që vinë. Sigurisht tash goxha mirë, po ka arritë standardi. Zona e Dukagjinit e kap Thethin, ose pa, më sakt aty është, aty ndodhet. Thethi është pjesë e Shalës, lugin Shalës. Në Theth bëron lumi Shalës, si quhet, si shkohen në ashtë bëa traksion tani. Po, Tajlanda shqiptare. Po, Tajlanda shqiptare. Po, në fakt aty e ka vend burimin, në Theth. Theth bëron, aty e burimi dhe ne i thëmë lumi Shalës, sigurisht. Pra ne i ka metë dhe ajo lumi Shalës. Okej, okay, me Fatmirin do të jemi pas pak. Është një ndërprerje publicitare, rikthehemi më njëherë për të folur për bukuritë shqiptare dhe sidomos risit që me sa ka marrë vesh në Theth do të keni një zipline. Po, tani shpesoj Shumë shpejt. Dhe jetë gati. Publicitet, rikthehemi në Live from Tirana. Edhe pse situata ka qenë shumë e favorshme për turizmin malor, tani që ka dalë dielli me siguri të gjithë do të uren për të bërë notin që aq shumë na kishte munguar, se vitet e shkuara kemi qenë që më herët në prill, në maj. Na u desh qershori, fundi qershorit hapi koha. Realisht ka kanë shi, po tani valigjet gati dhe për mal. Vetem valigjet gati, çantat e shpinës. Çanga shpine, rroba sportive, atlete, jo me taka. Po ti që nge shëndoshur njerë kur të pash se Fatmirin e kam takuar për para 2-3 vitesh, diçka e tillë, siç po ju thoja është një nga bizneset më serioze në Theth, që të gjithë janë shumë mirëpritës dhe ofrojnë patjetër ato karakteristikat ose traditën e asaj zone në lidhje me turizmin. Po ti që kënë shëndoshur, nuk e dalë në përmale këto ko? Kemi dalë, sigurisht kemi dalë, po normalisht nga puna, nga të të mjellën me biznesin gjanat, normalisht kënë anet ma pak se kënë leviz në përmale, kemi anet ma shumë të puna. Fatmir, japim një informacion për
ata që e kanë dëgjuar thethin edhe pse mendoj që janë shumë të pakët që nuk e kanë vizituar, por sidoqoftë të themi se si arrihet në Theth, tham për orën, zgjatë udhimi 3 orë gjysmë, po themi maksimumi, vinë në Theth. Çfarë ndodh aty? Ku akomodohen? Si është i organizuar akomodimi? Me dhoma, me bujtina, me dhoma të mëdha, për grupe, për persona, për çifte, ushqimi? Po, sigurisht nga Tirana, sigurisht nëse ka trafik është diçka tjetër, por nga Tirana në Theth mund të bësh 3 orë gjys. Nga shku. Në rritja në Theth është normalisht bën çanër. Njerëzit vetë vinë me rezervime, jo pa rezervime, sepse ky vit pritet me kenë shumë edhe ka shanse edhe mos me gjetë vend. Edhe është aty na bësh gjithë atë rrugë thesh prapë në vend dalin pa vizitu Thethin. Është sigurisht Thethi është një mrekulli. Çfarë çmimesh ka? Çfarë paketash ofrohen këtë sezon në Theth? Tani janë shumica e njerëzve se po punojnë shumë me booking, po i shesin me dhoma. Fillon nga 25 euro, 50 euro, 70 euro, varet tani se çfarë hotelesh ose të përfshirë ka mëngjesin. Sigurisht mëngjesin. Se ka edhe hotele bio, me vezë fshati besoj. Sigurisht me zona bio. E di se pyetse, më ka ndodhur në Përmet në Mosgaboj, në një fshat andej, e zgjohem në mëngjes, ai pamja shtëpia shumë e bukur mbi kodër, e vjetër, 200 vjeçare. E ulem poshtë për të ngrënë mëngjesin dhe shoh vezë të zjera me vul pularie. Thash po ku i kanë gjetë më dhe me i kërku? Nuk mund i bën këtu. Mund me i gjet. Ja, është aty sigurisht më lona me marr gjanat më të mia. Ne po mundojmë na furnizojmë pjesa tjetër të gaxhinit, shala, shoshi, këto vende tjera. Normalisht atje ka fshatarë si majnë balkti, majnë pula, mjellin token, sigurisht si të marrëm gjanët më të mjënët mundshme. Po, Thethi është nër vendet më të mjënë për momentin me lejtë që me vizitu. Po, se në Theth, unë kom pasë shumë rrasën për turista si kom kontaktu, kom ba më abet, thoshin, ne kemi njofë Thethin, pasaj kemi njofë Shqiprinë. Kurse, një shkrimtar italian, Indro Montanelli në librin Shqipëria 1 dhe 1000 shkruan: është tektar që shkon në Shkodër, mos u ndal aty, por vijon përpjet dhe vetëm atëherë do ta kuptosh se çfarë është Shkodra. Sigurisht, Thethi është edhe Shkodra, normalisht ka pa fungjana është. Edhe besoj do bëhet edhe më mirë këtë kohë të fundit, kam më rregulluar. Okej, Fatmir, Thethi, unë e kam provuar edhe është për dy lloje turistësh, po themi, edhe për ata që duan të kalojnë një fundjavë duke i hyrur makinës dhe duke vizituar ato atraksione që folëm pak më parë, po edhe mbi të gjitha për aventurierët, për hikerët, për ata që shkojnë nëpër male, edhe që duan të bëjnë ekspedita sa më të veçanta. Kemi malet që rrethohet Lugina e Thethit, Mahnice, kemi Shtegun e Dhëmve, Majën e Radohimës, Shenikun, Paplukun, Maja Alis Qajfa e Pejës, Gropa e Bukur, pafund Maja e Jezercës. Atër, për njerëzit si donë marrë me ban hiking, ka pafund, du të rinë pa tjetër mbi 4 ditë. Sepse ka pafund vene ku mundet me shetit. Po ka edhe, atër Thethi janë ban me dy opcione. Ka për e të nësi nuk mundet me jetës, ka në uke fenomenin si janë ban rruga dhe dete, vaskat, si shkën të syri kaldër, mundesh me shetit makinë, kishën, kullën, kanjonin, vaskat, edhe qenën e fshatit, edhe është një gjë shumë e mirë. Pra ata që janë vanë masece, jo ishte alternativa e parë ishte për dembelët që hypin makinës dhe shkojnë për këto bukurie. Janë edhe për moshat e vjetra, edhe njerëz që janë nuk kanë mirë me shnet. Sigurisht të tjerë si mundën me ecë se çanol, nga çanol ku komon hotelin mes fshatit kishën, kullën, ujvarën si bën mbrana mazditës për 2-3 orë. Është një orë pak me shkuë, me vizitu gjitha, pas e edhe një orë më këthue. Që si bëhat normalisht. Më trego për se nuk dua dhe nuk mundem të ndahem pa
folur pak për ushqimin, për ato gatimet tuaj aq speciale, aq të shijshme, edhe me shumë kalori se kur je në mal do harxhosh. Sigurisht bile duhet ta zvendosh. Se ne këtë pjesë ushqimit do kena bë më shumë prej tuaj. Tuaj vin nga mali, ecin 2-3 orë kamp, pin shumë ujë, kur vin janë as shumë turitun. Edhe pranaj na qesim shumë ushqim për një njerëj ose për dy njerëz. Edhe racionet e mëdha të plota të mira. Sigurisht se tecish 5 orë, 6 orë, si të bëjnë për shkakun nga Valbona në Theth, uji aty të grryn, se normalisht është uji kristal. Të grryn edhe don vetëm ushim, vetëm ushim. Por jam mundon në maksimum me pas zonat sa më bie, sa më të shishme. Shëndetshme, edhe sa më të shishme. Flasim për risin e këtij viti. Je duke u marr personalisht për të ndërtuar një zipline. Pa. Zipline për gjithë ata që nuk e kuptojnë, është një rrëshkitse, një tel, një kavo. Kavo si është sport më shumë. Po, tani nga ku fillon dhe ku mbaron dhe sa e gjatë është? Është 1 km 100 m gjatë. Okej. Okay. Është fillon rrugë si vjen nga Shkodra në gjysmën e fshatit dhe zbret në qendrën e fshatit. Jo, që nga goxha gjatë. Normalisht edhe i shumica për sa i bie për maja e lumit. Mes për mes lumit të shalës, do të jetë një eksperiencë fantastike. Unë ta premtoj që do të vi fantastik në Çelien. Keni programuar një inaugurim të ziplinit? Po, besoj të mbase të varet nga koha, deri ka data 15 korrik do jetë funksionale. Thethjot, ju thonë juve? Thethist? Si Thethjan. Thethjan. Me Thethjanin Fatmir Berisht ai isha këtë paraditën Top Albania Radio. Faleminderit shumë që ishe këtu. Faleminderit. Sa më shumë punë dhe sezon të mbar. Mirë se të vini, ju mirëpresim. Faleminderit gjithsesi. Ju lëmë me Ylli Limani, pse je me to?